Duke nisur nga dita e njëte, vëndi unë do të përfshjet nga një mot të jetin zetë. Burime nga shërbimi meteorologjik bënd të ditur, se vendi do të ndikojt nga një masa erore në zetë që vjen nga Afrika. Të dhënat e registruar nga shërbimi meteorologjik të regojnë se dita e shtun dhe djel, do të jenë të jetë në zeta dhe se temperatura do të rritë ndjeshëm si pasoj një presionit të lartë atmosferik që do të përshirë rajonin tonë. Temperaturat minimale dhe maksimale për ditën e jente shënuan nga 31 dhe 33 gradë Celsius, ndërsa në ditët në vijim pritë të rriten me 2 dërri në 4 gradë Celsius për të shënuar më pas kulmin e tyre në fundjavë me 37 gradë. Zonat më të nëzeta pritë të jenë Shkodra, Saranda dhe Dursi. Kështu të gjithë persona që kanë bërë plan për të kaluar një fundjavë në plajë, do të jenë mëse të favorizuar nga moti dhe temperaturat që të shionë pushimet e tyre.